Mbi 300 tregtar ambulant në qytetin e Korçës kundërshtojnë pesfishimin e taksës së tatim fitimit. Tregtarët pohojnë se vitet e kaluara të paguanin 50.000 lekë të vjetra, ndërsa në fund të këtij 6 mujori duhet të paguajnë 250.000 lekë. Rritja e taksave ka bërë që këto tregtar të ndihen të zhgënjur nga premtimet e qeverisë Rama. Për tatim fitimin kanë dhënë 250.000 lekë. Për premtimet që dha Edi Rama, jo vetëm unë, po ashtu ai 80% e njerëzve janë të zhgënjur. Tregtarët janë gënjeshtra. Tregtarët vetëm na gënjejnë. Nga zero taksë e ka bërë zero taksë, të që e ka bërë 95% uljat, unë paguaj 4 herë më shumë këtu e ka paguaj. Ne kemi patu taksat, kemi qenë tregtar ambulant faktikisht, dhe kemi paguar tatim nga bashkia 30.000 lekë. Si vit në kanë shtuar 250.000 lekë. Ndërkohë në Velipojnë ndotë akustike vazhdon të jetë një shqetësim për pushuesit. Kryeinspektori i Agjencisë së Mjedisit në Shkodër, Edmond Tërthorja, thotë se monitorimet kanë qenë të vazhdueshme dhe për çdo shkelje janë marrë masa ndëshkimore me gjop dhe për alajmërim për mbyllje aktiviteti. Ka pas edhe shqetësime nga banorët, por edhe nga komuna në mënyrë verbale për t'i ndihmuar dhe për t'i dhënë mbështetje në këtë sezon turistik. Kanë marrë edhe masa me gjop, të cilën për zhurmat akustike variojnë nga 30.000 deri në 50.000 lekë. Për të përmirësuar cilësinë e turizmit në vend, Këshilli i Ministrave ka miratuar një plan masash dhe për zbatimin e tyre është ngritur një task force për menaxhimin turistik.